Kur ki vullnet nuk ke kurgjë nuk po lodhen. Kur ki vullnet, kur s'ki vullnet, po s'un hiç tani. Për mendimin tam, kafe luksos, kur njet një bukë me kap punën, me kap furkën, me kap drapnin. Këtu drejt për drejt ndarë, domethënë jam ka shkepin plehin me të furk dorës, domethënë për arsye se s'ke mekanizëm bujqësor. Po lë esperonës për Do me thonë, pak në lëkurën tonë e bacë, që krejt të punë i bën me dorë. Tash je të e livru oren për me mjell grun, apo? Po, po. A ne a provoj edhe në pak? Po, mund të liru, nëse dim, po, lë. Po, të provoj. Edhe? A dita na i qysh o bacë? Po, a? Këto do me thonë kime përgadit me mjell grun. Allah ile a dita me livru. Vallaj, për sot e ki notën 10 qa, shumë mirë, ha, shumë mirë, shumë bukur. Se pa livru që 5 vjetë, do më thonë, ke livru fort bukur. Tash po shkojmë atje me shke pak pletje me të furk. Tash je të e livru oren për me mjell grun, apo? Po, po. A ne a provoj edhe në pak? Po, mund të liru, nëse dim, po, lë. Po, të provoj. Po, po, atë e natë pak. Hej, a do të prit në ikën ato? Aty, si nevojë, sa lëre. Ti që të me parë atë. Edhe? E këtu bashkë për sen? Ka mi prek san? A me hec, me prek që ato? Shtash, a? Kur ta shtin porën? A, mirë. Çoka dole, çoka dole, çoka dole. Jepi janë në gazë. Po mirë. Drejt, më maj drejt, po e pi gaz, më, e pi gaz. Ço, ço, ço. E pi gaz, e pi gaz, e pi gaz, jepi, jepi, shkele, shkele. Jepi gaz. Jepi drejt, jepi. Jepi, jepi, jepi gaz. Shumë. Ah, okej. Jepi gaz, jepi, shkele. Jepi, jepi. Hajde, hajde. Shkele, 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 shkele. Mirë, mirë, mirë. Mirë. A dita na i qysha? Valla për marrë, ka vajtë. Mirë, A dita na i qysha bacë? vajtë, vajtë, vajtë. Po, a? Këto do me thonë kime përgadit me mjell grun. Po. Këto do me thonë një hektar tokë kime livru, apo? Po, po livrojmë të për punë mos më bo barojet, se dhe i muje kusur, nuk o vakti grunit, dhe në tetor, në fatë në optimal. Veç me përgadit. Po, jem ka du me livru, atë na vi bi frejt dhe përgaditi. Ka 10 tetorit, dhe më thonë, e mjellë grun. Ka 10. Allah ile a dita me livru. Vallaj, për sot e ki notën 10 qa, shumë mirë, ha, shumë mirë, shumë bukur. Se kom provu asnjëherë. Kur, a? Jo, hera po. E, u mësova të më shratën e ashtit të gjave të shale me livru, mirë ke livru. Se pa livru që 5 vjetë, dhe më thonë, ke livru fort bukur, fort bukur. Tash po shkojmë atje me shke pak pletje me të furk, po. Do me thonë punën e plehit e shpëndon ti me Po, e dorë. shpërndaj me dorë se nuk përkem mekanizëm bujqësor. E për atë arsye duhet me shke plenë gjove me shke me dorë. Se s'ke mekanizëm bujqësor, mungesë mjeteve bujqësore, unë tana punë të bëj. Kur ki vullnet nuk ke kurgjë nuk po lodhen. Kur ki vullnet, kur s'ki vullnet, po s'un hiç tani. Për mendimin tam, kafe luksos, kur njet një bukë me kap punën, me kap furkën, me kap drapnin, me kap atje me vadit, do më thonë me bë tana punë, si kafe s'u kurgjë. Këtu pa tash jemi ndarë, do më thonë, këtu drejt për drejt ndarë, do më thonë, jam ka shkepin plehin me të furk dorës, do më thonë, për arsye se s'ke mekanizëm bujqësor. Po, lë esperonës për Do me thonë, pak në lëkurën tonë e bacë, që krejt të punë i bën me dorë. Punë e ronë, po prapë se prapë ja del edhe. Po, po, po. Tash unë e kom vullnet këtë qetarë, pe atje dhe në fund të gjysë këtjere, të 5 tare, kom e mushtë me plet love, atë me levoj mjellë grënë. Ato jam ka liroj, e këto e mushtë me plet gjove. Përkundër dashnit që e ki për punë të fshatit, prapë është lodhje e madhe dhe stres shumë i madh. Vallaj, unë, po, po. Me dorë. Unë do më thonë, për sa i përket stresit, stresin e kom 0%. Jo një, po 0% e kom stresin, pse ku ta donë punën nuk ka stres. Stresi Stresi jo, po lodhja. Po lodhje, lodhje, po pas lodhje, as lodhje nuk ka se lodhje, jemi, jemi një bukë, domethënë, ha bukë natën, gjytisë në promi, një bukë, s'ka lodhje. Kafja për mua është luksuz. Po prapë është... Unë, unë kafe... Me dorë, me shpërndona. Po i unë të kallzova ti... Me i kry krejt ato punë me dorë. Unë të kallzova ti gazetare, lojët, mm -hmm. e nderume, kur ki vullnet nuk ke kurgjo nuk o lodhje, kur ki vullnet, po s'ki vullnet, po s'e në heqë të një. Ti po thu që kafja është luksuz. Për mendimin tam, kafja luksuz, kur njet një bukë me kap punën, me kap furkën, me kap drapnin, me kap atje me vadit, do me bo tana punë, se kafja s'o kurgjo. Buka është është. Trupa tash e menar, do me thonë, këtu jem drejt për drejt, këtu ndarë, ja është i ronë vëlla plej. Këtu drejt për drejt ndarë, do me thonë, jem ka shkep në plejnë me, me të frukë dorës, do me thonë, për arsye se s'ke mekanizëm bujqësor. Ka shkep në plejnë me, me të frukë dorës. Se nuk ke mekanizëm bujqësor, duhet me të frukë, do me thonë, me shkep. Po, këta dhe pletë stalë, pletë love. Jo, pleh kimik nuk përdorim, këtë domethonë që e kemi, i kemi bio, bio natural, këtë domethonë me pleh, me pleh love të shtallës. Edhe kërkojmë nga Ministria e Bujqësisë, të drejt për drejt nga fshatra Rashiq, me ne në mekanizëm bujqësor në traktor të rija, në në maqinë me shkep pleh, se ne jemi tu shkep me furk. E basa ke aplikuar? Jo, ja. Jo, s'kom aplikuar asnjëherë Ministrisë Bujqësisë, në komunë po, a në Ministrisë Bujqësisë s'kom aplikuar asnjëherë. Hera po është tash si duhet me apliku se jesë kësmet. Për në mekanizëm bujqësor, në traktor, në san. Ata provoj, ba. So në çdo punë e bëjmë me vullnet. Ata provoj. Po, lë esperonës për. Po pak e rëndë, po. Mirë, lumë që në durë. Po, po. Me thonë, pak në lëkurën tonë e bacë, që krejt këto punë i bën me dorë, edhe koka për i me, pak problema. Punë e ronë, po prapë se prapë ja del edhe. Po, po, po. Tash unë e kom vullnet këtë qëtarë, për atje dhe në fund të gjithë këtjere, të 5 tare, kom e mushë të me pleh love, atë me levo me mjellë gënë. Ato jam ka liroj, e këto e mushë pleh gjosë. Po, pleh i shtatë si firmës, pleh i firmës. Pleh është organik i firmës, dhe më thonë. Po për shkak se s'kem mekanizëm bujqësor, duhet me shkep, me ple, duhet me shkep me, me të furkë dorë, atë e bën bereqetin e bën fort toka, se pleh i love është ushqyese për tokë, është shumë po thënë, është shumë e mirë. Unë e kom pa në tokë, çfarë çdo pllum tokë që më ka ble baba e mi, që unë domon nuk e lo batal, e punoj krejt. Ata kanë punu me kalit, me vullnet, të jashtëzakonshëm, furkin dorë, e shkepi plehin, grapin dorë, e korri arën domon. Tonë nuk ka kurrgjë jo, veç tana po. 45 vjeç në shtëpi, edhe në pasol kom hek, kom gjetë rezultat 100%, 2000 kg pasol i kom gjetë. Pa atë pasula s'bëke parë, shumë pak 2009, 2000 kg pasol i kom shit 3000 euro. E kom pas shtëpinë një kaçe, me pasol me kollomoq, e kom po shtëpinë dy kat. Çdo punë që ma sheh syni unë e bëj. Ti merresh me bujqësi shumë Po, po. Qa ke pas të të dielën atë vite më herë? Po, në 2009 të kom pas një hektar, kom pas kollomoq e pasul, ndërsa nuk kom pas pleh gjosë, kom pas një lopë, kom pas, e kom bletu me që sa dhe sa të shale, kom bletu pleh organik, ai pra për i përpare, faleminderit, sa të sa dhe, e kom ble pleh 150 euro, për i të parë. Edhe të në 2009 kom gjetë 2000 kg pasul, me nënë teme ke vjellë pasul 45 ditë, jashtëzakonshëm, unë ashtë më dalë në beme pi kafe, as në deqan, 45 ditë veç në shtëpi, edhe në pasul kom hek, kom gjetë rezultat 100%, 2000 kg pasul i kom gjetë. Pa atë pasula s'bëke parë, shumë pak 2009, 2000 kg pasul i kom shit 3000 euro. E kom pas shtëpinë një kaçe, me pasul me kollomoq, e kom po shtëpinë dy kat, për, për një sene 2009, unë shku Xhavit, Xhavit Shala. Përkundër krejt sfidave, përkundër mungesës të mjeteve adekuate, prap ja ke dalë, e ke ndërtu edhe shtëpinë, edhe... Tana, me nxehme qendrore shtëpinë e kemi, me tana e kemi, çdo do bon, çdo punë e kom marrë seriozisht, domethënë, tana domethënë lajt i, i kom tejkalu këto punë, me shtëpi, me pozon me këtë me, me këtë me punë, i kem me, me Rashiq, me Kosovë. se. Pa Ti je shembull i gjallë Shembull, që kur po, e dën, po, e do punën. një punë, mundesh me ja dalë Po, përkundër rrethanave dhe Po, sfidave. s'ka sfida krejt i tejkalojnë krejt, me vullnet të jashtëzakonshëm, furkin dorë, e shkepi plehin, grapin dorë, e korri arën domthon. Tonë nuk ka kurrgjë jo, veç tana po. Krejt po, nuk ka jo, san. Çdo punë që ma sheh syni unë e bëj. Pa pretesë, po hiç problem s'ka. Bac shumë vullnet, shumë Vullnet, bac, dashni jashtëzakon, për po e duhet, fshatin, duhet me për drejtu punën e fshatit. Na krejt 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 bota domthon jetojmë për tokë. A e ke po hajrin, Po, ti ja- na tregove Unë e kom pa hajrin fort, unë e kom pa hajrin tokë, çfarë çdo pllum tokë që më ka ble baba e mi, që unë domthon nuk e lo batal, e punoj krejt. Ata kanë punu me kalit, kallzova, pa aty bre, aq do ta bute, pa aty në bute 85 vjeçare, do ta bute me me non teme në najshë e kanë punu si tokë krejt, me të më marrë ndjep, mu më kanë marrë ndjep, në shtëpi domthon më kanë marrë atje, kanë punu 1 kilometër ndjep, më kanë lënë në qosh të me punu si tokë me na rrit neve. Tash na me rrit, ato janë plak, tash na nona më ka dek nese. E tash e kom grun e ase, du me punu atën. Pa punë s'ka. S'e nal asnjëherë. As e kem plan me nalë me emën Zotit, veç në punë ditë e natë. Ku po na çon qetash bac? Tash tim ka shkojmë me koma atje në një program tjetër punë, të korrë me drapë në dorë, së të njëherë. Po, të korrë atje, po po shkojmë atje në arë, po po shkojmë atje me korrë në arë. 45 ditë veç në shtëpi, edhe në pasol kom hek, kom gjetë rezultat 100%, 2000 kg pasol i kom gjetë. Pa atë pasola s'bëke parë, shumë pak 2009, 2000 kg pasol i kom shit 3000 euro. E kom pas shtëpinë një katëshe, me pasol me kollomoq e kom po shtëpinë dy kat, për, për një sene 2009. Unë shkoj Xhavit, Xhavit Shala. Unë e kom pa në tokë, çfarë çdo pllom tokë që më ka ble baba e mixha, unë domon nuk e lo batal, e punoj krejt. Ata kanë punu me kalit, me vullnet të jashtëzakonshëm, furkën dorë, e shkepi plehin, grapin dorë, e korri arën domon. Tonë nuk ka kurrgjë jo, veç tana po. Çdo punë që ma sheh syni unë e bëj.